Që ky ken kratemin. Ja, ky ke Parfumi personal. Ja, këta e fitoj ky. Zyrtarisht bre e kam meritu. Kjo, Edhe që kjo. Keni më rrej bre tash veç kujdes. shtini në për qese, mësi. Me rëndësi është faleminderit shumë sponsorëve për Ernest, çka do që na kanë dhuru, me rëndësi është që janë sponsor edhe ndihmojnë edhe misionin, po edhe neve na shpërblejnë her pas here. Faleminderit shumë. Faleminderit. E qajta, a? Sfidën. A, po, e. A ke emocion? A u tute më re? Para Ke Me kutis? gjaku barë me ke po, emocion këtë se thësha po shkreta na i sen. U tut shabe, se na jena shok edhe normal. Jashtëzakonisht shumë i mirë, shumë i kuptuar, shumë edhe i din sakt çka edhe e Edi lëndin është fantastik. E vërtet. Edi është fantastik. E nuhat, e din, edhe e ka humorin e mirë, edhe normal, e kupton më njëherë po që është diçka Është diçka. jashtëzakonshme. Diçka që duhet më përshtat. Po, po ke fantastik. Edhe teksti i kongës shumë u përshtat. Shumë i mirë, po. Teksti u përshtat këta më, ky Poezia. Gjakovar ma që të këtë diqisht se Poezia. që ngucëm nga Gjakovar. Për ndryshe, super djem janë, në përgjithësi Gjakovart edhe Edi është i veçantë. A e ke që shto të sigurt kanë e telefonon që nuk të shon me të parën dikon? Ja, s'ka të sigurt, të djemt, jo. Po menaj, Se unë isha tu, valla me kish dikan në bashkë kështu kuptimin vaj. tash mos ta bastardojmë, po është ideja që kon e ki shok të mirë, sigurisht që i ki një farë Energjie tjetër, po, po. Edhe folja e shash, na i sen kuptimin pozitiv, jo. Sidomos dikon Gjilanit me thirrën, i kemi na do shprehje tona të të veçanta pak. Edhe në emision del drejt për drejt, mandej pak më ndryshe, po ke super. Ama mirë ke, shumë mirë ke, super. Fantazi. E, na ndërpreti kutia mistike, po rrim edhe pak te Po, te- Fluturo te Fluturo. studio. Edhe sa na ndan nga lançimi i episodit para, keni caktu na i datë, na i Saktësisht datën jo, po muajin e dim, shtatori Shtatori. është, shtator do t'jetë, do të fillon shkolla. transmitimi. Do t'jetë njëherë një javë, Një herë një javë, po. Okej. Javor, për shkak se është jashtëzakonisht edhe vështirë me xhiru një episod, kështu që na menojmë dikun mbas gjysës gushtit me fillu me xhirimit të episodave tjera. Edhe me pas një mundësi me u transmitu në shtator, dhe mandej nuk do të ndalet më.